së bashku në këtë edicion informativ ku ndër të tjera do të ndiqni. Është ende në kërkim 23 vjeçari që vrau dhe policin e forcave Shqiponia në Fier. Pika kontrolli janë ngritur në të gjithë hyrjet e qytetit. Negociohet me familjarët për ta bindur të vendosen. 10 apartamente, dyqane, vil dhe makina. Spak se uestron pasurin në 3 milion euro të Olton Bistrit i shefit operacionales. Sot protesta e 7 opozitës për para bashkisë Tiranës me thirje dhe molotov kërkohet doreqe Arion Veliet. Ndërhyrjet në serverin e partisë Liris Meta në prokurorinë e Tiranës deklaron se ka proces mafios për të marrë vulën e partisë nga trioja Rama, Aganqi, Dumani. I shkreu i RSH-s Dashamir Xhika në SPAK pyetet për një procedur tenderimi që lidhet me rrugën Tiranë-Elbasan. Terorista po lëvizje rezistence, presidenti turk dhe kryeministri grek të ndarë në qëndrimin për Hamasin. Blinken, vizit të papritur në Kiev, njofton se ndihma ushtarake amerikane është nisur drejt Ukrainës. Është ende në kërkim 23 vjeçari që vrau dje policin e forcave Shqiponia, 29 vjeçari Novruz Senalia në Fier. Policia ka ngritur pika kontrolli në të gjithë hyrjedarjet e qytetit dhe po negocion me familjarët që autori i krimit të vetë dorëzohet në polici. 12 persona janë shoqëruar në policinë e Fierit për t'u pyetur, mes të cilëve dhe dëshmitar të vrasjes së efektivit të forcave Shqiponia, 28 vjeçarit në Vruz Cenalia në fshatin Baltës të Fierit. Nga ana tjetër, policia vjen kërkimet për kapjen e autorit, i cili u largua menjëherë pasi qelloi me armë zjarr efektivin Cenalia dhe vjen negociatat me familjarët e autorit, 23 vjeçarit Azgan Mërnica, që ai të dorëzohet. Mes të pyeturve nga policia janë edhe prindërit e autorit, nëna e të cilit ishte edhe dëshmitar. Kjo e fundit ndodhe në automjet me të birin Azganin në momentin kur ndodhi krimi. Ajo ka thënë se ka par djalin të zbres nga makina dhe të konfliktohej me policin. Ajo ka thënë se pasi dëgjoj një të shtënarme, djali saj hyri në makinë dhe u larguan për tek shtëpia e vëllajt të saj, aty ku Azgan Mërnica la automjetin. Më pas 23 vjeçari është larguar më këmbë, mësoj se dëshmia e nënës autorit është marrë me rezerva nga grupi hetimor. Pranë vendit të ngjarjes në momentin që është vrarë efektivi, kanë qenë edhe të mitur, të cilët kanë treguar në polici skenën e vrasjes, bazuar në dëshmitë e personave që kanë qenë afër ngjarjes, si dhe rindërtimit të dinamikës se si ka ndodhur krimi, grupi hetimor po e sheh me rezerva edhe pistën e konfliktit të çastit. Ndërkohë që po vijon puna për kapjen e autorit, mësohet se dyshohet se autori nuk ka dalë nga Fieri. Zone dhe ku po vjojnë kërkimet, në fshatrat pranë fshatit Baltës, aty ku ndodhi edhe ngjarja. Deputetët e majorancës dhe opozitës në Komisionin Parlamentar të Sigurisë kanë mbajtur një minutë heshtje në ndërim të efektivit policisë së shtetit në Vruz Cenaliaj i vrarë një ditë më parë. Ndërkaq që deputeti Demokrat Saliani ka kërkuar vënien përpara drejtësisë dhe ndëshkimin më të rëndë të autorit të krimit. Komisioni Parlamentar për Sigurinë Kombëtare me kërkesë të deputetit Ervin Saljani ka mbajtur një minutë heshtje në ndërim të kujtimit të efektivit të policisë së shtetit në Vruz Cenaliaj, vrarë këtë të hënë në Fierë. I parruar qoftë kujtimit. Deputeti Ervin Saljani në emër të opozitës ka dënuar vrasjen e punojësit të policisë dhe ka kërkuar vënien para drejtësisë të autorit të krimit të rëndë. Ne dënojmë mashpërsinë më të madhe këtë ngjarje dhe pa diskutim që organet ligjzbatuese në raste të tilla duhet përdorin forcën më të madhe që jep ligji dhe fuqia që kanë nga që buron prej ligjit për të nxjerrë një orë më parë para drejtësisë autorin dhe për të marrë ndëshkimin më të merituar. Por ligjvënësi opozitar theksoi se ngjarja tregon se krimi ngret dorë mbi policinë, si pasojë lidhjeve me drejtues të caktuar të policisë së shtetit. Fakti që persona delikuent guxojnë që të vendosin dorë mbi punonjës të policisë së shtetit apo të shtetit në këtë vend, tregon fatkeqësisht edhe njëherë tjetër që gjendja e kriminalitetit është e rëndë dhe që autoriteti i shtetit për shkak të lidhjeve të drejtuesve të policisë, siç është faktuar në shumë raste, me persona me precedent penal apo me banda të krimit organizuar në çdo cep, i jep hov krimit.
Me kërkesë të deputetit të Partisë Socialiste Xhemal Çefeliaj, të gjithë deputetët e Komisionit Parlamentar të Sigurisë, të mërkurën do të kryejnë homazhe në nderim të policit të vrarëm. Me kërkesë të SPAK, gjykata e posaçme ka sekuestruar pasuritë e i shefit forcës operacionale Oltion Bistri dhe familjarëve të tij. Oltion Bistri është i pandehur në kuadër të dosjes Metamorfoza, ku zbërthimi aplikacioneve EncroChat dhe Sky ECC kanë zvuluar rrjetin e antarëve të grupit kriminal, në të cilin përfshihej edhe biznesmeni Plum Gjoka dhe ish prokurori Gjevair Lita. Pasuria që i është sekuestruar Bistrit dhe familjarëve të tij ka vlerën 3 milion euro. Bëhet fjalë për shumë dyqane dhe apartamente, të gjitha me vendodhje në Tiranë. Bistrit i është sekuestruar një vilë luksoze në një rezidencë në Tiranë me pamje nga parku i madh i liçenit. Po ashtu, është sekuestruar një truall, garazh dhe një Range Rover Sport i vitit 2012. SPAK ka njoftuar se në total Oltion Bistrit janë sekuestruar 22 dyqane dhe ambiente biznesi, 10 apartamente, një vilë, një truall, një garazh, një automjet. I shefi i forcës operacionale Oltion Bistri akuzohet për korrupsion pasiv, zbulimi akteve dhe të dhënave sekrete dhe pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Nga komunikimet e zbardhura në kuadër të operacionit Metamorfoza në aplikacionet e përdorur nga ky grup kriminal, është zbuluar se Bistri shërbente si informator i gjithshkaje, çfarë ndodhte në godinën e policisë së shtetit, duke i dërguar Plum Gjokës, biznesmenit Plum Gjoka, i cili kishte një kazino e që nuk lejohej nga ligji dhe për të cilën sipas përgjimeve në dosjen e SPAK, Bistri ndërhynte që të mos goditej kazinoja e Gjokës. Hetimet për Metamorfozën u mbyllën në 4 maj dhe SPAK ka dërguar për gjykim 7 pandehurit. Përfshirë këtu edhe biznesmenin Gjoka, ish prokurorin Gjevair Lita, ish kreun e operacionale Oltion Bistri, Behar Barin, si dhe 3 pandehur të tjerë. Pyetet sërish në prokurori Kunate Alma Arazit, Valentina Arazit, cila është personi i fundit që e ka takuar 39-vjeçare në mbrëmjen e 2 majit përpara se ajo të mbytej së bashku me 3 fëmijët e mitur në urat e lumit Vuna në Shkodër. Kunata ka rrëfyer lidhur me kafen e fundit që konsumua në pedonale dhe bisedën e zhvilluar mes tyre. Valentina Arazi ka treguar se gjatë kësaj kohe 39-vjeçaria ka parë bashortin e saj në makinë me të dashurën e tij. Kur u largua, Alma i ka thënë se do të vinte ta merrte i vëllain me taksi dhe se do të shkonte tek familja e saj në Durrës, derisa të sqaroheshin me bashortin. Valentina Arazi tregon se Alma ishte larguar edhe përpara një muaji tek familja e saj për shkak të debateve me Erdgysin. Ajo ka shtuar se nëse do të kishte dyshime që Alma do të mbytej së bashku me fëmijët, do të kishte bërtitur në mes të lokalit dhe nuk do ta kishte lënë kurrë. 31-vjeçari Erdgys Arazi vijon të jetë në paraburgim me masën e sigurisë arrest me burg pa afatësi, i dyshuar për shkaktim të vetvrasjes. Akti i rëndi Alma Arazi dyshohet se ka ardhur nga veprimet dhe dhuna psikologjike e bashkëshortit të saj, ashtu sikundër kanë abuzuar edhe familjarët e 39-vjeçares. Ata kanë deklaruar se situata mes bashkëshortëve ishte tensionuar edhe për shkak të një lidhje të 31-vjeçarit me një 17-vjeçare, e cila e ka pranuar marrëdhënien kur është pyetur. Ndrojmë tani temën e informacioneve për të shtatën e erë. Opozita ka protestuar përpara Bashkisë së Tiranës duke kërkuar dorëheqjen e Erion Veliajt, pasi e bën përgjegjës për vjedhjen e miliona eurove të qytetarëve kryeqytetës. Belin Këlliçi tha se opozita nuk do të ndale derisa kryebashkiaku Hajdut t'i vjet pranga nga drejtësia. Për të shtatën herë, protestuesit e opozitës vinë poshtë zyrës së Erion Veliajt, duke i kërkuar këtij të fundit dorëheqjen, pasi e bëjnë përgjegjës për dosjen 5D dhe inceneratorin e Tiranës. Edhe në këtë protest, nuk munguan molotovët. Nëse në 6 protestat e mëparshme të opozitës përpara Bashkisë së Tiranës, molotovët janë hedhur gjatë kohës që fliste Belin Këlliçi, në protestën e kësaj të martë, ato u hodhën me të filluar. Para molotovëve, protestuesit hodhën në drejtim të Bashkisë Mall Qep Kastraveca.
Kur ne denoncojmë me fakte, me prova, i keni parë se si ngrihen gjithë banditët. Belin Kılıçi improvizoi një situatë duke i vënë prangat një personi të maskuar si Erjon Veliaj dhe duke u zotuar se ky do të jetë fundi i kryebashkiakut Hajdut. Unë i kam sjell emrin tuaj Erjon Veliaj si simbol dhuratën që e pret shumë shpejt. Prangat të cilat së bashku do ja vendosim Erjon Veliaj në duar, kjo do jetë parë me Erjon Veliaj shumë shpejt, ta dini. Antari i kryesisë së ri themelimit i bëri thirrje SPAK-ut të veprojë në drejtim të kryebashkiakut, pasi provat sipas tij janë sheshit. Të nderuar prokuror të SPAK-ut, keni vetëm dy rrugë. Ose Erjon Veliaj do të shkojë para drejtësisë për vjedhjet që i ka bërë buxhetit Bashkisë Tiranë, për 132 milion euro që janë vjedhur në një incinerator që nuk ekziston, për 60 milion euro që janë vjedhur me aferën e dherave, për 30 milion euro që janë vjedhur me bandën e PSD-s, ose do të bjerë reforma në drejtësi. Pas disa fjalimeve, protestuesit nisën të tërheqin me forcë gardhin metalik në përpjekje për ta shkatruar atë. Ky aksion u shoqërua edhe me hedhjen e disa molotovëve. Kur gardhi metaliku të rrohej nga protestuesit, organizatorët lajmëruan se protesta tjetër do të jetë të martën e javës së ardhshme. Në fund, si zakonisht përpara Bashkisë së Tiranës, mbërritën specialistët e kriminalistikës, të cilët kshyrën vendngjarjen dhe mlodhën prova të hedhjes së molotovëve. Partia Demokratike Zyrtare ka denoncuar një rast abuzimit me tenderat publik, ku sipas kësaj forcë politike të përfshirjen ministri i shtetit për qeverisjen vendore, Arben Mazniku, dhe këshilltari i kryeministrit Rama, Endri Fuga. Sipas Partisë Demokratike, në një skem të ngjashme me atë të dosjes 5D, Mazniku dhe Fuga kanë përfituar tendera me vlera qindra miliona euro. Partia Demokratike Zyrtare denoncoi një tjetër rast abuzimit të zyrtarëve të lartë me tenderat publik. Në një deklarat për mediat, sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike, Indrit Sefa, tha se bëhet fjalë për një rast korrupsioni me tenderat në vlerën e qindra milion eurove nga ministri i shtetit për qeverisjen vendore, Arben Mazniku, dhe këshilltari i Ramës, Endri Fuga. Arben Mazniku, si zëvendës i Erjon Veliajt, dhe Endri Fuga, si këshilltari i Ramës, në pikun e pandemisë COVID-19, ku asnjë qytetar nuk dilte dot nga dera shtëpisë, blenë restorantin The Home, dhe personi që ashtiri këtë biznes e lënë përsëri administrator të kësaj kompanie. Familjari administratorit të restorantit të Mazniku dhe Fugës ka marrë 4 tendera nga Erjon Veliaj dhe bashkëhajdutët e ti. Kompania 3 Solution ka marrë tender 50 milion lek nga ujësielësit Tiranës, kur ky institucion drejtoj nga Redi Molla. Po e njëti Redi Molla, pasi shkon administrator i Tirana DC, je përsëri tender prej 700 milionësh burit të motrës së administratorit të Arben Maznikut dhe Endri Fugës. Mazniku, si në kryetari Bashkisë së Tiranës, në janar të vitit 2022, i ka dhënë kompanisë 3 Solution, pra kunatit administratorit të biznesit ti, një tender për 105 milion lekësh, dhe duke mos u mjaftuar me kaq, në qershor të po të njëjtit vit, i jep dhe një tender për 20 milion lekësh nga ujësielësi Tiranës. Kompania 3 Solution ka fituar gjithsej 4 tendera publik dhe të gjithë tendrat i ka përfituar në Bashkinë e Tiranës dhe në ndërmarrjet në varësitë të saj, pra nga Erjon Veliaj. Kjo kompani ka një rekord të jashtëzakonshëm. Të gjithë kompanitë e tjera që kanë konkuruar me të janë skualifikuar. Në të gjithë tendrat publik ku ka konkuruar kompania 3 Solution, asnjë konkurrent i saj nuk është kualifikuar, duke e bërë këtë kompaninë vetme në garë. Partia Demokratike e Shqipërisë i bën thirrje SPAK që në mënyrë të menjëhershme të shtrijë hetimet në këtë skem korrupsioni, e cila është frymzuar nga Edi Rama dhe është zbatuar nga ushtarët e tjerë Erjon Veliaj bashkë me bashkëhajdutët e tjerë. Indrit Sefa u shpreh se skema është e njëjtë si ajo 5D dhe i bën thirrje SPAK që të shtrijë hetimet në këtë skem korrupsioni, ndërsa ju kërkoi qytetarëve që të denoncojnë çdo rast abuzimi. Ilir Meta paraqitet në Prokurorinë e Tiranës për të dhënë sqarime në lidhje me kallëzimin e bërë për vjedhjen e serverave në Partinë e Lirisë. Pas daljes nga Prokuroria, Meta ka akuzuar kryeministin Rama se po tenton që të kap vulën e Partisë së Lirisë edhe përmes prokurorëve të SPAK.
Prandaj edhe unë kam qenë këtu në respekt të ligjeve të institucioneve dhe të përkrahjes që ato ta bëjnë këtë punë pa penguar, gjë që jam I bindur që nuk mund të ndodhi në një vend ku gjithçka është kapur nga një kryebandit si Edi Rama. I gjithë procesi mafioz për të kapur edhe vullën e partisë Liris, dihet që është si rezultat I treshës trios Rama, Agaci, Dumani. Kaq. Por partia e Liris tani ka 5 prioritete të miratuara në komenta, ka një qëllim madhor, 4 milion shqiptar plus, a I letë vazhdoj me prokurim dhe përdejt me Filipinas, me Bangladeshas. A po kryete vetëm e ti mora prokuroria, zotu Mesa? A ti është vetë Juli Bodinaku, shkërgjësia ti, a ti e të Tirana, a ti e shkoni, vazhdojmë murin e inceneratorve, korupcionit, edhe që gëti përgjërë shqiptarët, e ti këmbej me loj loj kombe, zë më thonë që nuk kam asnjë mbrejtje për tjetë, po të fundit në kohën që elqoj Stalini, proletar, gjithunë e Baskoni, ishte një bënd shumë I madhë nga Hungaria e deri në Vladivostok. Ndërsa, ne jemi I vëndi vogët për t'imbledh gjitha proletarët e Edi Ramës. Faleminderit. Ish kreu I RSH-s Dashamir Xhika ishte sot në prokurorinë e posaçme ku është pyetur edhe ka dhënë shpjegime për rreth 50 minuta për një çështje penale të çelur nga SPAK. Xhika është thirrur në cilësinë e personit që ka djeni për një procedurë tenderimi të kryer në vitet 2013-2017, kohë kur mbante detyrën e drejtuesit të RSH-s. Gazimi është bërë kohë më parë nga Ministria e Infrastrukturës për një tender për rrugën Tiranë-Elbasan. Në dalje të SPAK, ish kreu I RSH-s nuk ka bërë shumë komente, por ka pohuar jashtë kamerave se ka dhënë shpjegime për një procedurë të kryer në kohën kur mbante këtë detyrë. SPAK pajton abuzimet me fondet e rrugës Tiranë-Elbasan. Për këtë hetim janë pyetur edhe zyrtarë të tjerë të RSH-s dhe po kryen akt ekspertimet. Dashamir Xhika ka qenë më herët I akuzuar dhe është gjykuar për këtë rrugë, por ka fituar pafajsinë. Gjykata ka urdhëruar prokurorinë të vijonte hetimet për të zbuluar ku shkuan miliona lekë të destinuara për ndërtimin e kësaj rruge. Sondazhi I Institutit Ndërkombëtar Republikan I zhvilluar me qytetarët të 6 vendeve të rajonit Ballkanit Perëndimor tregon se shtrëngtimi I jetesës por edhe korrupsioni janë problemet më shqetësuese. Të dhënat e anketimit të muajit shkurt në Shqipëri, parlamenti I partitë politike janë vlerësuar negativisht, e ndërkohë që policia e shtetit në vendin tonë ka marrë vlerësime pozitive. Qytetarët e Ballkanit Perëndimor shprehin pakënaqësi të forta në raport me korrupsionin dhe shtrejtimin e jetesës. Në sondazhin e përgatitur nga Institutin Ndërkombëtar Republikan të zhvilluar gjatë shkurtit në 6 shtetet Ballkanit Perëndimor, shtrejtimi I jetesës, papunësia dhe korrupsioni renditen në të gjithë rajonin si tre problemet kryesore më shqetësuese. Sipas të dhënave të publikuara nga Zëri I Amerikës, të anketuarit në Shqipëri perceptojnë si ndër më të korruptuarit kryeministrin dhe qeverinë, duke vijuar më pas me shërbimet publike, drejtsinë, partitë politike dhe oligarkët, ndërsa në Kosovë, Malë të Zi, Maqedoni të Veriut dhe Serbi, më shumë të korruptuar perceptohen partitë politike, shërbimet publike, drejtësia dhe oligarkët. Sipas sondazhit, një pjesë e madhe të anketuarve në Malë të Zi, 38%, në Maqedoninë e Veriut 31%, në Bosnjë-Hercegovinë 29%, në Serbi 28%, Në Kosovë 28% dhe në Shqipëri 22% mendojnë se kostot e jetesës dhe çmimet e larta janë problemi më I rëndësishëm me të cilin përballet vendi tyre. Në Shqipëri, sipas anketës, mosbesimi më I lartë është ndaj parlamentit me 77% dhe ndaj partive politike me 76%. Afro 60% të anketuarve pohojnë se nuk kanë besim tek asnjë politikan. Mosbesimi shprehet ndaj KQZ-s me 59%, ndaj gjykatave me 58%, ndaj presidentit me 52%, ndaj kryeministrit me 51%, shqiptarët janë të ndarë në mënyrë të barabartë 49% në besimin ndaj medias, ndërsa institucionet që besojnë më shumë janë ushtria 51%, institucionet fetare 59% dhe policia me 63%. Sondazhi ka kushtuar një kapitull për standardet demokratike dhe të drejtat e njerëzit. Në Shqipëri të anketuarit pohuan se janë keq dhe shumë keq,
demokracia 54%, të drejtat e njeriut 53%, ekonomia 74%. Lidhur me sundimin e ligjit, të anketuarit janë të ndarë për gjysmë në vlerësim të mirë dhe të keq. Nga anketimi i Institutit Ndërkombëtar Republikan mbi politikën e jashtme vjet re, përkraja e gjerë pro-perëndimore e Shqipërisë dhe Kosovës, në krahasim me vendet e tjera, ku përkraja pro-perëndimore është zbehur edhe në vendet anëtare të NATO-s, si Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi, dhe ku Serbia mbetet në fund të listës. 87% të anketuarve në Kosovë dhe 82% të anketuarve në Shqipëri mendojnë se këto vende duhet të ndjekin vetëm politika pro-perëndimore dhe pro-bashkimit evropian. Në kapitullin mbi procesin e integrimit në bashkimin evropian, shumica qytetarëve të gjithë vendeve të rajonit shprehen në favor, sipas anketës së IRI, nëse sot do të mbahej një referendum për antarësimin në BE, atëherë do të votonin pro 92% e qytetarëve të Shqipërisë, 89% e Kosovës, 79% e Malit të Zi, 68% e Bosnjë-Hercegovinës, 68% e Maqedonisë së Veriut. Interesante janë të dhëna që vinë nga Serbia, pasi 40% e qytetarëve shprehen pro, ndërkohë që 34% e serbëve janë gati të votojnë kundër antarësimit në BE. Bëjmë një shkëputje publicitare tani, kthehemi pas pak. Rikthehemi së bashku. Asambleja Parlamentare e Bashkëpunimit Ekonomik të Detit të Zi, PAPSEK, është zhvilluar në Tiranë. Kryetaria e Kuvendit të Shqipërisë, Lindita Nikolla, ka deklaruar se pavarësisht vështirësive, organizata do të vijojë të nxjerrë paqen dhe bashkëpunimin mes vendeve. Shqipëria mban presidencën e radhës së Asamblesë Parlamentare të Bashkëpunimit Ekonomik të Detit të Zi, PAPSEK. Kryetaria e Kuvendit të Shqipërisë, Lindita Nikolla, në takimin zhvilluar në Tiranë, nënvizoi se organizata do të mbajë dyert të hapura për bashkëpunim dhe se mbi të gjitha do të nxjerrë paqen dhe stabilitetin. Vështirësive të zakonshme u janë shtuar dy luftra që zhvillohen njëra brenda rajonit tonë dhe tjetra në periferi të tij. Këto situata vështirësuan, por nuk penguan dhe nuk do të mund të pengojnë as në të ardhmen bashkëpunimin mes vendeve tona, mes popujve e njerëzve tan, me kultura, besime, histori dhe tradita të ndryshme zhvillimi. Pavarësisht këtyre implikimeve, organizata jon ka qenë dhe do të vijojë të mbetet e hapur për bashkëpunime më të gjëra në rajon dhe përtej rajonit. Ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme Iglja Sani vuri theksin tek vullneti i palëkundur i qeverisë shqiptare për të kontribuar në të mirë të paqes, sigurisë dhe prosperitetit social dhe ekonomik. Për mbi 2 vjet, një shtet sovran, antar i organizatës sonë, Ukraina, është viktimë e një agresionit pa shembull në Evropën e pasluftës së tot nga një vend fqinj. Federata Ruse gjithashtu antare e kësa organizatë. Shqipëria, që është në krye, u rreshtua me bashkësinë e vendeve demokratike që e dënuan prerazit dhe pa kompromis të aventurë të rrezikshme për gjithë vendet e popujt, duke u shprehur qartë dhe pa kurfare ekuivoku në mbrojtje të integritetit territorial dhe sovranitetit të cënuar të Ukrainës. Organizata e Bashkëpunimit Ekonomik të Detit të Zi përbëhet nga 13 shtete, parlamentet e cilave bëhen bashkë për të kontribuar mbi bazë ligjore për zhvillim ekonomik, tregtar, social e kulturor, si dhe bashkëpunim politik. Ministri i Financave Ervin Mete tha se dikasteri që ai drejton po diskuton një plan të përbashkët me Bankën e Shqipërisë për mbështetjen e ekonomisë në vend. Sipas ministrit Mete, duhet një angazhim më i madh i sektorit bankar sa i përket kreditimit dhe mbështetjes së ekonomisë. Ministri i Financave Ervin Mete ka deklaruar se Shqipëria ndodhet në një pozicion favorshëm për të rritur ambicien e zgjerimit të aksesit në financë dhe për të forcuar rolin e sektorit bankar në zhvillimin e sektorit privat në vend. Gjatë fjalës së mbajtur në 25 vjetorin e Shoqatës Shqiptare të Bankave, ministri Mete u shpreh se kërkohet tani më një angazhim më i madh i sektorit bankar për sa i përket kreditimit dhe mbështetjes së ekonomisë, ndërsa tha se për këtë Ministria e Financave po diskuton për një plan përbashkët me Bankën e Shqipërisë. Janë katër drejtime të cilat kërkojnë avancimin e përpjekjeve tona të përbashkëta dhe i përfshirje më të gjerë edhe të sektorit bankar. Së pari, ky sektor duhet të jetë edhe më aktiv sa i përket kreditimit dhe mbështetjes së mtejshme të zhvillimit të ekonomisë. Së dyti, i duhet kushtuar vëmendje posaçme alokimit sa më eficient të fondeve drejt atyre sektorëve me produktivitet për ekonominë. Së treti, paralelisht me rritjen e kreditimit, për cilën po dakordsohemi një plan të përbashkët me Bankën e Shqipërisë,
si edhe përmirësimit alokimit të fondeve duhet bërë më shumë dhe këtu besoj është edhe roli shoqatës në drejtim të rritjes së përfshirjes financiare të popullsisë. Dhe së fundi, por jo më pak i rëndësishëm, inovacioni, digitalizimi dhe modernizimi i mëtejshëm i shërbimeve, kur jetojmë në botën e fintech dhe të inteligjencës artificiale, duhet mbetet një prioritet i sektorit bankar. Dhe paralelisht me këto zhvillime, duhet kushtuar vëmendje dhe rritjes vazhdueshme të sigurisë kibernetike. Ministri Mete tha gjithashtu se plani i rritjes, i miratuar nga Këshilli Evropian dhe që pritet tashmë të nisë zbatimin përmes një plani ambicioz reformash, do të shërbejë si një shtys për përshpejtimin e procesit integrimit, duke sjellë për vendet e rajonit disa nga përfitimet e antarësimit për para hyrjes në BE. Ecim të presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka akuzuar Serbinë se po ndihmon Rusinë në mënyrë që të shpërqendrohet vëmendje nga lufta e Moskës në Ukrainë. Gjatë pjesëmarrjes në samitin për demokraci në Kopenhagen, Osmani tha se Serbia fqinje, po përpiqet të ndihmojë presidentin rus Vladimir Putin që të shtyjë përpara agjendat e tij në Ballkanin Perëndimor. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, akuzoi Serbinë se po ndihmon Rusinë në mënyrë që si pasaj të shpërqendrohet vëmendja nga lufta e Rusisë në Ukrainë dhe të hap një front të ri kundër perëndimit. Gjatë pjesëmarrjes në samitin për demokraci të Kopenhagës, Osmani tha se demokracia në botë është në sprovë, por si pasaj autokratët po sulmojnë vazhdimisht vlerat demokratike. Ajo tha se Kosova është të ardhmen e saj në familjen euroatlantike dhe nuk do të ndalet së punuari në rrugën drejt integrimit euroatlantik. Sipas Osmanit, Serbia fqinje po përpiqet të ndihmojë presidentin rus Vladimir Putin që të shtyjë përpara agjendat e tij në Ballkanin Perëndimor. Siç e dini, Kosova kufizohet me Serbinë, vend që jo vetëm së voni, por sidomos së voni është dëshmuar të jetë dorë zgjatur shumë besnike e Rusisë, që përpiqet të luajë me lojrat e presidentit rus Vladimir Putin në Ballkanin Perëndimor, duke hapur një front të ri ndaj Perëndimit. Gjatë samitit në Kopenhagen, Osmani tha se Kosova ka arritur bashkëpunimin me aliatët e saj për të sëmbrapsur çdo qëllim destabilizues në kufirin verjor, duke ju referuar kufirit me Serbinë. Në këtë kontekst, ajo përmendi sulmin e organizuar vitin e kaluar nga një grup i armatosur serbësh në Banjsk të Zveçanit. Nuk ekzistojnë probleme të pasgjithshme mes dy vendeve tona, ka deklaruar presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, teksa ka pritur në një takim në Ankara kryeministrin grek Kyriakos Mitsotakis, ndërsa ky i fundit ka përsëritur mbështetjen e Greqisë për pranimin e Turqisë në Bashkimin Evropian. Presidenti turk u ndal tek çështja e luftës në Gaza, ku deklaroi se nuk binte dakord me qëndrimin e Athinës, sipas të cilës Hamasi është një organizatë terroriste. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan deklaroi përpara kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis gjatë bisedimeve në Ankara të hënën se nuk kishte probleme të pasgjithshme midis dy vendeve të tyre. Megjithmos marrëveshjet ne fokusohemi në një agjendë pozitive duke i mbajtur kanalet tona të dialogut të hapura, tha Erdogan në një konferencë të përbashkët shtypi me Mitsotakis në Ankara. Ne patëm një takim konstruktiv dhe pozitiv ku diskutuam problemet në marrëdhëniet Turqi-Greqi. Ne do të zgjidhim problemet me dialog. Ankaraja dhe Athina janë të përkushtuara për zgjidhjen e çështjeve nëpërmjet dialogut të përzemërt, lidhjeve të fqinjësisë së mirë dhe ligjit ndërkombëtar, siç përshkruhet në deklaratën e Athinës së vitit kaluar mbi marrëdhëniet miqësore dhe fqinjësisë së mirë. Lidhur me çështjen e minoritetit turk në Greqi, Erdogan tha se Ankaraja i sheh pakicat si një urë miqësie mes dy vendeve. Ne presim që atmosfera pozitive në marrëdhëniet tona të kontribuojë në të drejtat e pakicës turke në Greqi, tha ai. Mitsotakis shtoi se takimet e shpeshta të liderëve në muajt e fundit kishin dëshmuar se fqinjet mund të vendosin një qasje të mirëkuptimit të ndërsjellët, jo si një përjashtim, por si një normalitet produktiv. Ne treguam sot se krahas mosmarrëveshjeve tona të provuara ne mund të hartojmë një faqe paralele marrëveshjesh, duke parë shumë gjëra që na bashkojnë, dëshirojmë të intensifikojmë kontaktet tona dypalëshe në periudhën e ardhshme. Kryeministri grek përsëriti mbështetjen e vendit të tij për pranimin e Turqisë në Bashkimin Evropian me gjithë vështirësitë e mëdha. Të dy udhëheqësit diskutuan gjithashtu luftën e Izraelit në Gaza, ndërsa ata ranë dakord se nevojitet një armë pushimi afatgjatë, u shfaqën thellësisht të ndarë për statusin e grupit palestinez Hamas, i cili i qeverisë Gazën. Erdogan tha se ishte i trishtuar nga qëndrimi grek që e konsideron Hamasin një organizatë terroriste. Le të bijem dakord që të mos bijem dakord, tha Kyriakos Mitsotakis në përgjigjen e tij.
Presidenti Turk tha në konferencën për shtyp se më shumë se 1000 anëtar të grupit palestinez Hamas po trajtoheshin në spitalin në të gjithë Turqinë. Sipas Erdogan, Hamasi është një lëvizje rezistence. Sekretari Amerikan i Shtetit Anthony Blinken ka njoftuar presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky se ndihma ushtarake e Shteteve të Bashkuara është nisur drejt Kievit. Blinken e ka bërë këtë njoftim gjatë një vizite surprizë që po zhvillon në kryeqytetin e Ukrainës. Ky i fundit ka theksuar se këto armë do të bëjnë një ndryshim të vërtet kundër agresionit vazhdueshëm rus në fushën e betejës. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken njoftoi presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky se ndihma ushtarake e Shteteve të Bashkuara është nisur drejt Kievit. Njoftimi i tij erdhi gjatë një vizite surprizë që numri 1 i diplomacisë amerikane po zhvillon në kryeqytetin e Ukrainës. Blinken theksoi se këto armë do të bëjnë një ndryshim të vërtet kundër agresionit të vazhdueshëm rus në fushën e betejës. Ne jemi të vendosur së bashku me shumë partnerë të tjerë për Ukrainën për të siguruar që ju të keni sukses në fushën e betejës, deklaroi Blinken. Zelensky tha se kishte qenë një periudhë e vështirë për ushtarët e Ukrainës, veçanërisht në lindje të vendit. Ai falenderoi Blinken për paketën vendimtare të ndihmës ushtarake, të miratuar muajin e kaluar nga Kongresi Amerikan, duke theksuar mbështetjen dypartiake që mori. Një falenderim i madh nga Ukrainasit për Amerikanët për këtë, deklaroi Zelensky. Ai shtoi se ishte thelbësore që armët të dorëzoheshin sa më shpejt që të jetë mundur. Zelensky foli më tej për nevojat e jashtëzakonshme të Ukrainës, duke thënë se mbrojtja ajrore ishte deficiti më i madh dhe se Harkivi kishte nevojë për më shumë mbrojtje ajrore. Sekretari Blinken tha se një Ukrainë e fortë, e lirë dhe e lulëzuar ishte goditja më e fortë ndaj Putin. Në një kohë që shënohet 100 vjetori i gërmimeve arkeologjike franceze në Apolloni, në bibliotekën kombëtare është përuruar një hapësirë kushtuar librarisë personale të historianit francez Pierre Cabanès, i cili përpara se të ndahej nga jeta, ia dhuroi atë Shqipërisë. Është përuruar në bibliotekën kombëtare një hapësirë kushtuar librarisë personale të historianit francez Pierre Caban, i cili para se të ndahej nga jeta, ia dhuroi atë Shqipërisë. Sot përurojmë këtë hapësirë të veçantë që mban emrin e profesorit, një mënyrë kjo për të nderuar e kujtuar gjithmonë ai që atë që i përfaqësonte, por për të nderuar njëkohësisht kontributin e paçmuar që ai ka dhënë për ulumtimin e historisë sonë lashtë dhe për të promovuar emrin dhe historinë e shqiptarëve në Francë. Biblioteka e tij ka ardhur në Shqipëri me ndihmën e ambasadës franceze në një kohë që shënohet 100 vjetori i gërmimeve arkeologjike franceze në Apolloni. Que le premier événement është hapja e një kësaj hapësire të dedikuar për fondet e lëna nga profesori Pierre Caban Pasardës, trashëgimtar i pararendësit të tij Leon Rey për Bibliotekën Kombëtare të Shqipërisë. Franca është e lumtur që kontribuon për financimin e gërmimeve të rëndësishme arkeologjike në Shqipëri, duke u interesuar sidomos për nxjerrjen e pak të trashëgimisë kulturore që tërheq, ashtu sikur se peizazhet e mrekullueshme shqiptare, gjithnjë e më shumë turist. Kontributi i Caban në studimet shqiptare vlerësohet për 5 dekadat e punës së bërë në Apolloni dhe studimin e mbishkrimeve të Ilirisë së Jugut dhe Epirit. Një ekspozit me karikatura që ka në qendër Lirinë e Medjes është çelur në Tiranë. Punimet e artistëve nga i gjithë Ballkani, pjesë e një konkursi, synojnë që të tërheqin vëmendjen nëpërmjet ironisë dhe sarkazmës për problemet me të cilat përballet sot liria e shtypit dhe gazetarët. Karikatura është një nga format më të njohura të satirës dhe shpesh shërben si një shenjë proteste ndaj ngjarjeve apo fenomeneve të ndryshme shoqërore. Për këtë qëllim, 95 artistë nga e gjithë Ballkani Perëndimor me 185 punime u bën bashkë në një konkurs për të kritikuar në mënyrë më të mprehtë sulmet që i bëhen çdo ditë lirisë së medias. Në këtë konkurs, një juri ekspertësh përzgjodhi 44 vepra të cilat janë ekspozuar në 6 vende të Ballkanit Perëndimor, një prej tyre dhe Shqipëria. Ambasadori Landës në Shqipëri, Reinud Vos, vlerësoi rolin që ka karikatura në evidentimin e shumë problemeve. Cartoons express feelings,
Karikaturat shprehin ndjenja, satir dhe humor në formën e vetë më të mprehtë dhe është me mprehtë se çdo gjë që mund të shkruhet nga çdo kush. Kjo është edhe arsyeja pse karikaturat shpesh provokojnë diskutime të mëdha. Ne të gjithë e mbajmë mend pikërisht atë që shkaktuan karikaturat në Paris dhe në fakt për shkak të kësaj shumëllojshmërie shprehjesh që ka ky lloj arti në shumë vendet e Evropës, jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, karikaturat janë kontroversale. Antarja shqiptare në jurinë ndërkombëtare të këtij konkursi, Klodiana Kapo, vlerësoi faktin që artist nga e gjithë Ballkani u bën bashkë për të kritikuar këtë problematikë që e ka e gjithë rajoni. Në gjithë Ballkani u bashkuan me një qëllim, ku dezinformimi, ku presioni, ku censura janë pjesë e gjitha vendeve të Ballkanit, dhe kjo u pasqyrua shumë mirë në gjitha kartonat apo karikaturat që u paraqitën. Studiuesja Ilda Londo nga Instituti Shqiptar i Medias, partneri shqiptar i këtij konkursi, u shpreh se karikaturat si mjet shprehjeje thumbojnë problemet që media ka dhe hapin diskutime të reja. Karikaturat janë përsëri gjithashtu denoncuese të zgjuara të propagandës, të dezinformimit, të censurës, presionit mbi media, që janë tema ende shumë problematike tek ne. Për te humorit të gëzueshëm dhe satirës elegante, në punimet e kësaj ekspozite, në fakt shohim disa shqetësime serioze, për cilat debatojmë dhe diskutojmë çdo ditë, dhe kjo ekspozit në fakt synon pikërisht inkurajimin e këtij debati edhe më tej. Vendi i parë në këtë konkurs shkoi për artistin Dusan Petričić nga Serbia, vendi i dytë për Armenda Jeredinin nga Maqedonia e Veriut dhe me çmimin special u nderua artistja Anastasia Visekruna. Bëjmë tani sërish një shkëputje publicitare, kthehemi pas pak me të ftuarin e ditës.